Tash unë ty me të fajsu që s'kum mujtë me nalë vetën unë. Po. Pse me të fajsu unë ty? Duhet ta kishe ndalur. Jo, pse me të fajsu unë ty? Që edhe unë të ndaloj edhe mos shkoj në atë gjendje. Ani që po të fajsoj unë ty? Se gjithë kohës më ke akuzuar që ti s'ke bërë asgjë kundrejt meje, unë thjesht të dua ty në ajër, ko pa lidhje, unë Ja, po të akuzoj edhe unë ty, ka pas me nejt me ty, më ka pëlqy, edhe si edhe jote, edhe që më ke respektu, edhe që më ke nejt gati, në rregull, krejt, që i ke mirë, po, këtë edhe pamja, këtë, fizikisht, këtë po, po tash ti, ti je në faj që ke dash mu largu prej meje. Unë jam faj që kam dash largohem. Jo, ti je po, është toksike. Po, se më ke thonë, po du me kry lidhje. Po, është toksike, se ti, ti thua, më pëlqen karakteri. Edhe më ke lëndu. Më pëlqen karakteri, më pëlqen fiziku, më pëlqen sjellja. Nigam. Pse ma ke Po nuk dua të kem asgjë me ty. Pse, jo, pse ma ke shkatërru jetën? Çfarë shikon një djalë te një po, gocë pret, moj, që po të ves, një hap për një marrëdhënie? Po, pret, moj. Po, zemër, s'kqyri, jo, unë s'kqyri, zemër. Po, kaq janë. Unë s'kqyri, o shpirt, unë s'kqyri, veç e me rrjedh punë. Nuk kqyri, nuk i hi filmi. Po ty s'ka leverdis të kesh marrëdhënie. Nigam, unë e di je vajzë, e di, je vajzë, e di, ki menime tjera, e ki, okej, ke pas një lidhje, okej, e ki moshën, okej, e di që menon tjetër sen. O e di, o e di bre, e di, më fal. E di që ki tjera menime, me një moshkull me bo. E di, moj, po më fal. Po unë e moj, jem qësi, jo, vazhdoj qështu, nuk menoj shumë, vish hi, gjithë jem konë qështu, si në punë, si gjithka qështu, gjithë jem, vish jem hi, kur s'ko menu. Kur nuk ko menu që më pret mas, vish jem hi, le del ku del. Më fal, moj, e di që ki kohën tone, e di që e don një djalë serioz, e di që e don me qu jetën me to, ku ta di unë? Si çdo femën, si motra eme, njëjtë, edhe ajo që shtu më paranojen filma. Ka qef vëlla me kriju, me bo familje, hin fellit. E di, të kuptoj, më fal. Po të kuptoj. Pasha Zotin po të kuptoj. Po kupton edhe ti mu se s'kum mujt me u nda prej teje për qëto arsye, pasha Zotin. U jem knaq me ty o vëlla, energjinë e mirë kur kam me një njeri vuj për një njeri. Kur e kam energjinë e mirë për ta. Vuj vëlla me pas atë energji në shtëpi mrena. Se me qatë njeri, domethënë, kur të kalej mirë, mu më dhimet me hup atë njeri, o vëlla. Pse nuk na le deri te ajo energjia e mirë? Pse e kalove gjën? Pse ma le atë hapësirën për më tepër se një shok? Cilën hapësirë ta unë? Unë nuk puthem Cilën hapësirë? me shokët. Po që edhe pret pret ashtu, që, ta më thonë... As nuk prekem. Pas kem flajt, po. Ko kem puth, po, po në rregull. Po tashti, unë e kom dash me të puth, Po pret moj, po pret moj. Po në rregull, më ka pëlqy mu puth. Në rregull. E kom provu. Edhe ti ke da.